Xhamshit Durriçi u lind me 23 mars 1939 në fshatin Obranç të komunës së Podujevës. Shkollën fillore e kreu në Podujev, të mesmën në Pej. Fakultetin ekonomik e kreu në Beograd, e pastaj magjistroi në Lëmin e Financave në Zagreb. Të gjitha periudhat e shkollimit i kreu me suksesin më të lartë notues. Në vitin 1967, u zgjodh zëvendës drejtori përgjithshëm i NGBG Rilindja. Këtë detyre u shtroi deri në vitin 1971. Në këtë periudhë, Rilindja arriti të bëhet shtëpia më e madhe grafiko-botuese gazetareske në Ballkan. Po ashtu, gjatë këtij mandati 4-vjeçar, ai ndërtoi pallatin e shtypit, i cili është edhe sot në Prishtinë. Në vitin 1972, Xhamshiti u zgjodh sekretar për buxhet, ndërsa në vitin 1974 u zgjodh ministër për financa në qeverinë e Kosovës. Ai vuri themelet e legjislaturës së Kosovës nga lëmia e ekonomisë dhe financave dhe u shtroi këtë detyrë deri në vitin 1978. Në vitin 1978, Xhamshiti u emrua guvernator i Bankës Qendrore të Kosovës, detyrë të cilën e ushtroi me sukses të lartë deri në vitin 1982. Në vitin 1983, u emrua drejtor i Shërbimit Kontabilitetit Shoqëror të ish Jugosllavisë, detyrë të cilën e ushtroi deri në vitin 1986, me sukses të lartë dhe fal sukseseve të larta që tregoi në këtë detyrë. Xhamshiti në vitin 1985 zgjidhet antar bordi i Intosajt, organizatës botërore pran OKB-s për kontroll dhe revizion financiar, ku nga ky institucion i lartë ekonomik botëror ju ndan disa herë dekoratat e larta për sukseset që i arriti në atë detyrë. Në një konkurrencë shumë të lartë, nga 5 kandidat për çdo vend, Xhamshiti fitoi numrin më të lartë të votave dhe u zgjodh deputet i Parlamentit Jugoslav, dhoma e kombëve, ku ishte shumë aktiv në mbrojtjen e interesave të Kosovës. Nga kjo pozitë, emërohet kryetari i Komisionit për Ligjin e Punës së Bashkuar, Kushtetuta për Ekonomi, që kishte 48 anëtar, numër më i madh prej të gjitha komisioneve tjera, detyrë që e kreu me sukses të lartë. Në vitin 1987, Xhamshiti u emrua drejtor gjeneral i kombinatit Feronikeli. Feronikeli ishte para kolapsit dhe me ardhjen e Xhamshitit në kryet e tij, brenda vitit, Feronikeli u bë firma më kredibile në Europë. Pas luftës, Xhamshiti ishte këshilltar në qeverinë e përkohshme të Kosovës, pastaj koordinatori grupit për politikat fiskale në grupet që formoi udhëheci i shtyllës së katërt të UNMIK-ut, Jolly Dixon. Pastaj, me formimin e qeverisë, ishte këshilltar në Ministrinë e Financave, si dhe kryetari Komisionit për vlerësimin e dëmeve të luftës. Xhamshiti ka të botuara disa libra nga lëmia e financave publike, ka qindra projekte të realizuara, botime në revista e gazeta, posaçërisht të atyre profesionale. Ishte kryeredaktor i revistës shkencore profesionale Produktiviteti dhe Inovacionet, 13 vite. Ishte antar i redaksisë së revistave Ekonomia Prishtinë, Financie në Zagreb, Knjigovodstvo dhe Računovodstvo në Beograd. Ishte po ashtu 4 vite kryetari i lidhjes atletike të Kosovës e pastaj edhe 4 vite tjera ishte kryetari i lidhjes atletikës së Jugosllavisë. Udhëhoqi lojrat olimpike prej Los Angelesit, Kotbusit e deri në Athinë. Ishte kryetar bordi i shoqatës së bankave në ish Jugosllavi, detyrë të cilën e kreu me sukses të lartë dhe mori mirënjohje e medale e dekorata. Po ashtu, ishte kryetar dhe antar bordi në Institutin për Financat të Zagrebit, antar bordi i shoqatës së punëtorve të kontabilitetit dhe financave. Për punën e tij profesionale e shkencore, mori shumë mirënjohje, medalje e dekorata ndërkombëtare e vendore,
prej Intosaj, Sejmi Parlamenti i Polonis, prej zyrtarve të lartë të SBA-ve, prej Hungaris, Gjermanisë e Bulgaris, çdo medalje e dekorat që ka marë, i është adresuar punës profesionale shkencore. Ato janë shumica të dorës parë. Flasësh për Gjemshi Durishin, është një privilegje veçantë për se cilin nga bisedosit tuaj, ndoj se ka qenë një personalitet jashtëzakonshëm, i cili është shquar me një profesionalizm jashtëzakonisht thellë, falë përgatitjes ti profesionale, duke pasur parasysh një përgatitje të jashtëzakonshme që ajo kishte, si një ekonomist dhe profesionist jashtëzakonisht nivellit lartë. Duhet them se ajo që mbetet kujtes të përhershme, mendoj për gjithë njerëzit e Kosovës që e përcjellin ecjen e tij profesionale dhe të angazhimeve në detyra që ka pas, ka qenë korreksia jashtëzakonshme, ka qenë përkushtimi profesional jashtëzakonisht i thellë dhe ka qenë një përkushtim për zhvillimin e shpejtë Kosovës. Këtë e dallon posaçërisht angazhimi i tij në disa momente tepër të rëndësishme, apo kohë, do të thoja, në kohën kur ai ka qenë në rilindje, që është konsideruar realisht, mund të them, pas Universitetit Prishtinës si një vatër e veçantë e rritjes dhe e zhvillimit kultural të Kosovës, dhe ka qenë njeriu që ka dhënë impulset e para të ngritjes së saj në një gjigant informativ kulturor tepër të nevojshëm për shqiptarët. Ajo që e veçon posaçërisht në pjesën tjetër është çasja e tij në Veronikel, në një nga gjigantet po ashtu të Kosovës, një kapacitet jashtëzakonshëm që rrezikon të mos ecën në kamp të mbarë, dhe Gjemshiti posaçërisht me investimet e rëndësishme që i ka bërë, me ekipet që ai ka zgjedhë, e ka shpejtuar dinamikën e zhvillimit të këtij kompleksi duke ngritur në një gjigant të vërtet. Dhe e treta që është e rëndësishme është çënia e tij në cilësi të angazhimeve të veçanta në qeverinë e atëhershme të Kosovës, flas gjithmonë në periudhën e pas ndryshimeve kushtetuese të viteve të 68-shit, pra me amendamentet kushtetuese, kur Kosova merr një pozicion më liberal krahasimisht me kohët e mëhershme, kur Gjemshiti po ashtu është dalluar në angazhimin e tij të veçantë. Këtu do të thoja edhe një element tepër transhishëm krahas investimeve të veçanta që janë bërë nga ana e Kosovës për ngritjet kapaciteteve të veçanta, është edhe vetë rrita e Universitetit të Prishtinës. Dhe do të veçoja, atë kohë unë kam qenë student, e di se një angazhimi veçantë ka qenë rambursimin apo bursimin, stipendimin e studentëve për të rritë shumë shpejt kapacitetet jo vetëm numerike të Universitetit të Prishtinës, por njëkohësisht edhe për të pas një shpejtësi, themi, apo një dinamik të shpejtë të rrëdhimit tonë të përzishëm për të ngritë kuadrat të reja. Dhe e di se ai sistemi kredive që rëdhëm për studentët ka qenë jashtëzakonisht i një mbështetjet veçantë dhe mendoj se është një nga meritat e ti në këtë drejtim. Dallimi i ti, apo angazhimi i ti edhe në ecjen e mateshme, ku do që ka qenë, po sasish në detyret e larta si sekretar krajinor në atë kohë kur Kosova ka pas statusin e krahinës, ai ka bërë punën për një Kosovë që duhet të jetë një Kosovë që flet për veten e vet, një Kosovë që don zhvillimin e vet dhe një Kosovë që don mbështetjen e vet. Prandaj mendoj se gjithë kapacitetet e tij
këy ka vënë në shërbim të vendit, në shërbim të popullit vet, në shërbim të njësje shumë të shpejt, duke pas parasysh se Kosova ka qenë një njësi jerëzakonisht themi atakuar në vazhdimisht nga anë e Serbisë, dhe i ka hetuar shumë larg gjithë ato tendenca që ata kanë dashur që janë frymën. Pra, pikrisht ajo çështje që ai ka bërë në sektorin e ekonomisë dhe financave ka qenë e veçuar dhe kjo ka qenë si merit apo si rezultat përkatësisht si përmbledhës, do të thoja shumë e mirë e përkushtimit të tij të veçuar dhe guximit të tij në kohët e ndihshme që kemi ka përcyer. Xhemshiti vinte nga një familje madhe patriotike adhëtare. Babai i tij Avdyli, si komandant i rojës kufitare në Merdare për Pellac, dyherë u plagos rënd në luftrat me serbët. Avdyli ra heroikisht në vitin 1944, duke luftuar deri në plumbin e fundit, në vendin tashmë të njohur për luftimet ashpra te tabet e Llapashticës. Xhemshiti si 5 vjeçar, mbet pa bab dhe u rrit me një ndjenjë të lartë patriotike adhëtare, të cilën ja mbolli nëna e tij Xhezidja dhe gjyshiti Miftari, i cili ishte një adhëtar i madh. Ai ishte plagosur në luftën e Merçezit të Besianës kundër ushtrisë turke dhe asnjëherë nuk ishte ndarë nga luftrat kundër obris shekullore turke. Xhemshi Doriqi është djalë i Abdyl Doriqit, një shqiptar klasik, që ka qenë roja shqiptare në 44-shin në Merdar. Në bas rënjës e ti, Xhemshiti mbetet jetim, po edhe me barën e hipotekës së babait madh, njohur, duke u rritur jetim. I jap këto dy të dhëna për të kuptuar pastaj mënyrën e zhvillimit të tij. Unë për Xhemshitin mund të flas në radhë të parë si njohës që nga lindja ime deri sa ai ka ndruar jetë. Kujtimet janë fantastike, sepse raporti im me të është raporti i nipit me dajen. Nona ime gjithmonë e kam bajtur te dritarja dhomës vetë, një kornizë të fotografive të më dashurve të saj, të cilët ka qenë Abdyli, pra baba Xhemshiti, si vllau i madh i motrës klasike shqiptare, që lidhen dashoni të pakufishme, dhe Xhemshiti si trashëgimtari i tij. Pra lidhja ime me të është lidhja e dyfisht, përmes dashonisë nonës dhe përmes dashonisë time personale. Unë më në fund mund të them që si dashamir i shkollës, për herë të parë në bibliotekë publike kam hyrë dhe përdore me Xhemshitin, ajtë herë ai ka qenë burrë i rritëm. Dhe një pigmentim i lidhjes që është sojt kreç shpirtnor, ka vazhduar gjithë jetën. Kam kujtime të jashtëzakonshme të jetës së kaluar në rrethonat ndryshme, po më pëlqen gjithmonë të kthehem në fillim. Ky djalë jashtëzakonshëm i rritur në dashuninë e tafërme pa babën, shumë të njohur, e si është zhvilluar. Është zhvilluar pra edhe me hipotekën e babës dhe për të njohur, që është një peshë edhe kërënari, është një lidhje dyfisht, penguese dhe ofruese. Gjithatë, ai ka kriju figurën e vetë që në fillim te për të dalushmë,
që do të karakterizojësha si i bukur, i dashur, i zgjuar. Tri karakteristika që unë them e kanë pas bërë si një yll të brezit vetë. Në me këto tri karakteristika dhe me një dashuni të jashtëzakonshme ndaj familjes në rrallë parë dhe në rrallë dytë ndaj njerëzve që duan dijen, kulturën dhe respektin klasik tradicional shqiptar. Më vonë ai është dalluar me gjitha këto karakteristika dhe e ka jetu moshën e vetë fazat ndryshme. Ajo që unë mund të dëshmoj, natyrisht duke e lidhë dëshmin time me një dëshmi që është kritë familjare, e cilë e ka në djesin mrena, mund të ketë edhe pjesën që quhet dëshmi e pakufi, aji ka pas dy karakteristika themelore. Ta është përflas me personalitetin duke u përpjekur ta zonë të bohem, si thurët, kushtimisht ma real dhe objektiv. Ka folur qartë, drejt, shkurt, shqip, me tendencën që ta thot të vërtetën, që është një situatës dhe zeje rëndë në gjithë shëqni, asë më tepër në shëqnin tonë. Se njerëzit ma shumë i kanë në qefë tregimet e bukura, se sa të vërtetën e cilë zakonisht është edhe e jetë, edhe proverant. Ky nuk i ka i kësaj. Për më tepër, ky tip i fjallëve të tia është lidhur me shembullin personal, prandaj unë atë e quaj shembull, sepse në praktik, ai është njeriu që unë kam njohur më i përkushtuar për punë. Nuk flas për profesionin e tij të ekonomistit, te për të njohur dhe në sukseset e punëve të tij, edhe krijuese, edhe udhëheqëse, po dëshmoj që është njeriu që unë kam njohur më i përkushtuarin në punë. Dhe vetë vetiu njeriu që krijon personalitetin e tillë, për veten bëhet shembull për të tjerët, unë për vete e kam pas shembull të njeriut që fletë që dhe të bëjë dhe bënë që ka folur që janë për dite matral. Unë për familjën e Gjemshitit kam dhe gjurë që i të tham që rekin e ngush familjar, familjën e Gjemshitit ka shabë e në bërshë. Dhe në pas të familjar të ta është shumë për e cilëve janë sakrifikuar me lufta, me pushtusin, me rinë të fundare. Në që Kosovës dhe Sarkizja që është nëse një një nërë dhe parasaj, të dhe pasaj me një fatë tragedi të pëshqitit të pasë që i është bravo të bëjë dhe këndër në mëshë shumë. Të flasë për Gjemshit Duriqin duhet me qenë njëri i kategorisë tina. Gjemshit Duriqi ka qenë një jetim ku baba ju ka vronë luftë, shqiptarë sërbë në frontin, kurse nona Gjezide e ka rritë prej qitë më një gjardë vjeqë. Gjemshiti në moshën e shkollës të mesme është larguar nga shkolla se ka qenë si djali ballistit. Edhe është detyruar të shkojë në PEI, në shkollë të vazhdoj shkollën e mesme. Gjemshit Duriqi prej një jetimi që e ka rritë nëna Gjezide, ka rritë të bohet njëri i pari Federatës Jugoslave, drejtori shërbimit të komendabilitetit qoqënor të Jugoslavisë, ministër i financave. Ka qenë një ndër kuadrat më deficitare në Jugoslavi. Qka do të thotë të jesh një njeri që t'ju prish 23 milion banore? Une në fëmjëri e kom njohur fare pak, por e kom njohur në përmes babës dhe gjyshit, po edhe kom njohur në përmes gojëve të bashkëshfetarëve tonë. Dhe që gjimë, si i ri 6 vjeqarë, kishte ngelur, pati atin, edhe i cili
kishte rezistuar kundër okupimit, reokupimit serb në vitin 1944. Por jo vetëm babai i Gjemshitit, pasi Gjim, por familja Eli Duriqit, Miftar Duriqit, që kishin të partë gjyshi dhe stërgjyshi e Batis Gjim, kam dëgjuar fjalë prej gjyshit tim, prej babës, prej Batis Selim Obronqës, prej Hagjir Rushit, Bahtirit, dhe prej shumë bashkëfetare tonë. Si familje durisht që jemi një deg e fisit se fshati hyn Obronqa ka qenë për herë deri në shekullin e ri, shekullin e kaluar i banuar ekskluzivisht prej kastratëve. Që në ndërkohë mbas reokupimit, mbas shlirinit prej Turqis, u reokupun prej Serbis dhe rol të rëndësishëm në mbrojtën e Kosovës ka pasur fisi jon, po jëndalu durisht. Familja, pikrisht familja e Bazeqim. Nona, normal edhe agja, jenë përkujdesur për to që ky të ndjek shkollimin dhe ka qenë prej nxënësve dallur në gjithë fshatin ton. Nona, kër e ka prësje në shkollë, e nonat e shokve, vazhdimisht, i kanë thonë dheve tyne që parën shemblë në Gjemshitin, se ka qenë i zelë shumë. Gjemshiti, sa unë di, ka qenë njeri i parë lapë, i cili ka mbaruar shkollën e mesme ekonomike. Gjema ka qenë i veçantë edhe ka patur simpati e gjithë bashkëfetare. Por edhe pse në ndërkohë vjen në Prishtinë, kur njëherë nuk i ka shkëputur lidhjet e veta me fshatin, edhe për hir të respektit që i kena pas edhe fëmijëve tanë, në disa raste ja kanë lënë emrin e Gjemshitit, sepse kanë dashur që edhe fëmijët e tyre të bëhen të zellshëm, dishëm dhe kontribuos për vendin. Kur i vdis nona, e mbaj men të gjithë bashkëfetarët që në vërrim ka atë kohë ka qenë kanë pas psikotekat, komunistët kanë pas pushtetin, por me durë dhe ta e ka lëshu nonën në varë, edhe ja ka falë gjenazën si pas traditave islame. Qo që për shumë kënë, në atë vërrim ka qenë një surprizë, një befasie madhe, sepse në atë kohë të jeshë në pushtet, të kanë skonderuar edhe komunistë edhe ateistë. Por, Batis Gjim ka pas tradita të fuqishme familjare, edhe fetare, edhe kombëtare, dhe ka qenë produkt i mendjes, i traditës dhe kulturës shqiptare. Me themelimin e organizatës për bashkimin e trojeve shqiptare me 28 nëntor 1959, në krye të së cilës ishte Remzi Baloku, Gjemshiti u bë antar i saj dhe dha kontributin e tij në këtë organizatë. Me 28 nëntor 1959 konfirmoi ilegalin organizatën për bashkimin e trojeve shqiptare. Kjo ilegali organizatën për bashkimin e trojeve shqiptare asnjëherë nuk e ka përshkruar veprimtarin e vet. Në këtë organizatë kanë qenë antarët e saj, Gjemshit Duriqi, Alit Duriqi, Mulla Rama, na e ka pasja me Ramadan, Gëvori, për në këmë thimë Mulla Rama. Me 8 qërëshor, 1964, shënë këmë Ramburg. Gjemshit Duriqi, që e ka kuptu që e këmë Ramburg, me njëherë ka qënë i përsën të vjetin, që e ka pasë besim me shku marë, me këshu në pjej, që ka është halli,
ajo më burgosin, ajo vjen edhe e shë dyqanën tim që e kanë qitë urbar aty dyllin që është i më burgos. I lanë rëndë që më shkiti që rëmëzija e burgos, ajo din ilegalitet, disa dit, dhe i sa më rëvërë që unë nuk e kom qitën. Atër zemëshi Dorici janë njësë me dërpruve me antarët e tjerë në përshqytetet gjithë Kosovës e tjetë një komë nuk kanë në qenë të zbuljuara. Kështu që zemëshi Dorici në atë kohë ka dhënë një kontributiva për Kosovën dhe për bashkimin e tyre shqiptare. Ndjenja patriotike adetare e përcolli gjithnjë gjatë tërë jetës edhe në veprimtarinë e tij profesionale ekonomike. Gjemshiti i vuri themelet e legislaturës së Kosovës nga lëmia e ekonomisë dhe financave. Periudha 1972-1982, kur Gjemshiti ishte sekretar për buxhet e pastaj ministër për financa në qeverinë e Kosovës, është periudha kur Kosova kishte zhvillimin më dinamik ekonomik, social e shoqëror. Në këtë periudhë filloi dhe u zbatua politika dhe strategjia e ristrukturimit ekonomik e shoqëror, u ndërtuan ura, rrugë, fabrika, ambullanta, shkolla, universiteti, akademia, institute e të tjera. Gjemshiti ishte promotor i këtij zhvillimi, sepse 90% e burimeve të financimit të këtij zhvillimi ishin nga buxheti i Kosovës, Fondi i Federatës për Zhvillimin e Republikave dhe krahinave më pak të zhvilluara, Banka Botërore për Zhvillim e Rindërtim dhe buxheti federativ. Duke u falendëruar angazhimit profesional, analizave me fakte të pamohueshme, Gjemshiti gjatë periudhës 1972-1982 i siguroi Kosovës 48% të mjeteve të përgjithshme të fondit të federatës, mjeteve plotësuese të buxhetit të federatës dhe kuotës që i takonte Jugosllavisë nga Banka Botërore. Mjete këto që i siguruan Kosovës zhvillim shumë dinamik në këtë periudhë. Gjyshit Durici bën pjesë në plejadën e ekonomistëve të shquar të Kosovës, të cilët bën shumë punë për krijimin e planeve dhe zbatimin e tyre në lëmin e ekonomisë e në ratë parë në investimet që kanë të bëjnë me objektet ekonomike të kohës. Fjallë është për vitet e 70-a, kur Gjyshiti ishte edhe minister i financave dhe ishte i lidhun me të gjitha projektet e zhvillimit të Kosovës. Puna ti e paljoshme, a i dinte të punonte edhe deri në mesnat me ekipin e vetë, dhe më thonë bashkëpunëtorët në përgatitin e projekteve që kishën bënin me objektet e rëndësishme ekonomike të Kosovës. Prandaj, Gjyshit Dorici do të mbetet në kujtesë jo vetëm se ekonomist financiar i mirë, po do të mbetet edhe si njeri i cili është ka qenë gjithnjë në ballë të proceseve për të mirën e Kosovës, për zhvillimin e Kosovës. Koncepti dhe strategjia e zhvillimit ekonomik me finalizim të resurseve të Kosovës ishte dominant. Për shembull, në këtë drejtim, në kuadër të Trepqes dhe përpunimit të produkteve të saj në shkallë sa më të lartë, u ndërtuan fabrika akumulatorëve, Fafosi, fabrik e plerave artificial, fabrika e municionit në Skënderaj, Famipa e Prizrenit, fabrika lamarinës të cinguar, fabrika e nikel kadmion baterive, e të tjera. Koncepti këtill zhvillimor, brenda një dekade, gati e ka pas mbyll rrethin e ciklusit, kishte efekte të mëdha multiplikuese në punësim, shtim të eksportit, përmirësim të bilancit tregtar dhe atij të pagesave, shtimin enormës së zhvillimit e të tjera. Pas kësaj pune, Gjemshiti u emërua guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës. Në mandatin e tij, për herë të parë, Kosova mori pjesë në ndarjen e mjeteve nga emisioni primar dhe arriti që për Kosovën qelësi i pjesëmarrjes në produktin shoqëror të panderohet me pjesëmarrjen e Kosovës në konsumin e përgjithshëm. Ky kriteri siguroi Kosovës dyfish më shumë para nga emisioni primar. Kjo bëri të mundur që ekonomia e Kosovës të furnizohet me mjete qarkulluese falas, që ishte impuls me rëndësi për ekonominë tonë. Të flasë për te, është një njeri i naltë i profesionit vetë,
është një njeri me energji natyrore, është një njeri i vullnetit për punë që e kryen dhe shembull i të tjerëve se si duhet të kryen punë, se si duhet të veprohet atje ku do që janë. Një rrëfimje për një personalitet të cilin e njohë mëte, prej shkollimit ti, prej të vjeqares, deri në kohën kur i ka kryo të vesmen, ka kryo fakultetin, edhe ka magjistrue, ka punua në shumë vende, në detyrat ndryshme, në rolet ndryshme, në përgjegjësit ndryshme. Ka qenë një njeri i cili në kohën e vetë, që ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, për arsye që rrethonat kanë qenë të tilla, që t'jap kontribut shumë të madh në aspektin kombëtar dhe intelektual për kombin shqiptar, për Kosovën në përgjithësi. Gjithashtu duhet ta përmendim që Gjemshiki ka pas disa funksione në sa ka qenë detyrë në ish Jugosllavi, ka qenë një prej vetme shqiptarë, po unë them që edhe një kohë gjatë Kosova dhe shqiptarizmi nuk kemi pasur njëri në një pozitë të tillë, ka qenë si antar i bordit për revizionin financiar në nivel botënor në New York, ku ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht madh në aspektin e financimit në atë kohë, të, apo të drejtimit mjeteve financiare në drejtimin e Kosovës. Ka qenë deputet në parlamentin Jugoslav, ku kohën kur kë ka shërbyer ka qenë shumë e vështirë për arsye që nacionalizmi sërb dhe nacionalizmi jugoslav në atë kohë shqiptarët nuk i ka lejuar që të shprehen lirshëm, të punojnë lirshëm për veten e vet, për kombin e vet. Mirë po kë gjitha këtyne presioneve, gjitha këtyne maltretime ju ka bërë rezistencë dhe ka kryer punën ashtu që është mas miri. Para se me shku në këtë detyrë, kë ka pas Kosova të kënë ka thith mjetë financiare shumë pak, mirë po me shkurin tina Kosova ka thith mjetë financiare të kënë rrëth 49-50% të mjetë financiare për zhvillimin e Kosovës. Këtë kjo është bërë duke falendëruar punës, guximit, intelektualitetit të Gjemshitoriqit. Ka qenë një ndër drejtorat më të suksesshëm në Jugosllavi kur ka qenë drejtori Feroniklit. Kur ka ardhur te Markoviçi me helikopter, kom qenë edhe unë prezent aty. Kështu që pas luftës, Gjemshiti u shkuaj, ju ka afrua qeverisë tonë, edhe ju ka thonë, ma jepni Feroniklin të dhëheqë unë me të 10 milion dolar i keni fitim brutën në vitë. Kurse e fundosën Feroniklin e shitën për 24 milion dolar. Të flasë për Gjemshitin, thashtë të njëherë, duhet me qenë kogja nivel lartë, por ka qenë një ndër figurat më ndryshme, si kombëtare, institucionale, ekonomisti më i fort në Jugosllavinë, 23 milion banor, kur cekës Jugosllavinë, me qenë drejtori i shërbimit kontabilitet, shoqërore të Jugosllavisë, ministri i financave, çdo herë ka qenë në institucionet në alta shtetnore, por ka qenë qaq njëri i krijuar sa që me një fmi, 10-15 vjeç ka qenë në gjendje gjithë natën me nejtë me bisedu me ta. Ka qenë njëri i kallajshëm, njëri i mirë, punë mëdha ka krye, po ka qenë njëri i thjeshtë. Thjeshtësia e ka bu njëri. Ti është një model i në vetë, karjerën e vetë edhe profesionale, politike, e ka kryer me shumë lehtësi, dhe për kundër rënjeve dhe ngritjeve që ka pas të zhvillime dhe politike në Kosovë, dhe për atësaj, gjatë viteve sa ka qenë në skenë politike, asë njëherë nuk është shënuar në një moment kër ka pas lëbatje, ka mungu luqimi ose ka mungu dhja, e gjithë, në fokusjami të të qeni të sama i sukses shumë në kushtë veprimin e vetë. Gjemshiti njëtë edhe se njëtë prej ekspertëve më të mirë të rjushës të nazë, me që rast ka qenë pjesë edhe shumë mekanizmave, jo vetëm në nivel në slavë, po dhe nivel në të tërë,
të më përfaqësuar Kosovë. Në një fushat e tina, se fushën bakarëve, fushat e tjera të seminarëve. A e qysh në fillim të jetës vetë ka punu si profesor në fakultet në shkollën e mesme ekonomike. Edhe ma vonë ka vazhdu punën në disa punë cilat janë shumë të kanë qenë shumë të rëndësishme për zhvillimin e Kosovës. Me rëndësishme për men pjesë tjetër që ka punu si në fillim ka qenë sekretar i buxhetit të Kosovës disa vite, mandej ka qenë sekretar i sekretaritetit për financat të Kosovës, ka punu në rilindje. Kjo është një qashtje shumë e rëndësishme për arsye se po investimet janë bërë për Mestina dhe jeta e tij lidhet bukur ngushtë me jetën e ndërmarrës botuese grafike rilindje. Pas rilindjes, një kohë gjatë ka qenë prapë sekretari i financave të Kosovës, edhe antar i Këshillit të Kryesisë të Kosovës. Mandej ka qenë edhe guvernator i Bankës Popullore të Kosovës. Ka punu në si drejtori i kontabilitetit shoqërore të Jugosllavisë dhe ka marrë pjesë në disa tubime ndërkombëtare, si në Amerikë, në Australi dhe në shumë vende tjera. I ka disa mirënjohje, që janë mirënjohje të Kosovës dhe mirënjohje të ndërkombëtare. Me një rast ka qenë edhe sa i përket çështjes së financimit i Berlepensit, ka pas kontakte me Amerikën edhe me në atë kohë ka qenë Robert McNamara që ka qenë përgjegjës për atë çështje. Edhe domethënë të gjitha ato çështje të cilat kanë pas të bëjnë me financimin e Kosovës kanë shku përmes këtij, në për arsye se ky ka qenë një ndër ekspertët më të mirë të financave që ka pas Kosova. Me rëndësi është përmend edhe koha kur e ka kalu në Veronikelin. Veronikelin e ka marrë në gjendje jashtëzakonisht të vështirë dhe ka arrit me bën ndërmarrjet më profitabile të Kosovës. Gjimshit e qysh moshën e re është angazhu, dhe më thonë ka qenë i burgosur politik, ka qenë në Levizje dhe ka pas bukur reperkusionet, dhe më thonë gjithmonë ka qenë i përqelu prej organeve shtetërore, por ai me menqyrin e vetë dhe me angazhimin e vetë profesional, ka arrit që të i kaloj ato barjera dhe të arrit sukseset cilat janë kulminante për zhvillimin e Kosovës. Është një privilegj jemi shumë i madh që flas për 2-3 fjalë për Gjemshit Uriçin, që ky meriton me shumë kohë, duhet shkruen libret për te, se ky ka qenë një që ka pa një temel kësaj Kosovës pa mbarën e sot, kur ky ishte në bordin e Intosalit, Agencionit Federacijët Kontrollimit për Revizion Financiar, prana PPS dhe antari bordit edhe Fondacioni Shqiptar Amerikan e ka ndërru e te, edhe kujtari i Brasit, Ruben Diaz Junior e ka dhe një menjojë, gjithashtu edhe antari i Këshillit New Yorkut për 8 milion, Andrew Cohen, e ka ndërru e Gjemshit Uriçin, kongresmeni Elliot Engel, një mik i shqiptarëve, edhe si gjithashtu edhe Steve Kapp, ky ka vazhdu e sostin djali tina, Artani ka arda, ka vizitue. Bile ishte një mbjedje që ishim me Ruben Diaz, që bënë një fotografi për një paklamat për profesor Gjemshit Uriçin, edhe ishte edhe miku shqiptarëve, kongresmeni Elliot Engel, që dha me gjithë shërta kur është kytha një mikri ju i tha edhe do tjetë dhe jemi. Ta kam një nërë një respekt. Profesor Gjemshit Uriçit i kejnë në dha një letër nga kytha i Brancit që të regon që ka nërë në respektin të nërë një shqiptar, një intelektual që ka merita kontare edhe është mik i shqiptarëve të diasporës që la ka të nërruë. Kjo është një letër të governor për i kryetarit Francis. Gjithashtu, këtu ka dhe i letër një proklamat që kryetarit Francis i ka dhënë
në fotografinë e tina, është përgjëmshi të iqen për meritat e tina, si familje dhe si personalitet, një njëri që ka kontribuar në Kosovë, gjithashtu edhe në diasporë, e ka për nemi dhe në programat Fondacionit Shqiptar Amerikan, Egzofshi Kosovën, zbashku, me një Shqipni, isha dhe Zoti, në bëhet, andra jo në bëhet realitet. Një bashkëpunim intenziv me Gjemshit Duriqin, që posti i rash në një periud ka qenë drejtor general i Feronikelit, kam punuar gjatë me të një mandat plot të ti. Drejtori Gjepshi Duriqi ka ardhë si drejtor i përgjithshëm në atë periud të rëndë për Feronikeli, por Feronikeli ka qenë praktikisht patlion dhe shëshëria atëherë që është marrë me te, që e kanë sjellë një njeri me dimensionet tila, me dije, me përkushtim dhe angazhim të gjithanshëm për të nxjerrë Feronikelin prej asaj situate gati të pashpresë. Pra, një menager shembullor që di t'i ndaj detyrat të njerëzit të cilve ju ka besuar, të cilve ju ka dhënë gjithë kompetencat, po dhe e ka kërkuar gjithë përgjegjësi për tyre. Për me folë për Bacin Gjepshit, ka që ka plet njeri, po është një personalitet i kompletuar, mas pari si njeri është me autoritet lartë, në familje, në farefis edhe ma gjërë. Është një adetar i dëshmuar, është një intelektual i shuar, dhe është një odhës i lartë që ka kryet dhe tyra në rëndësi në atë kohë, dhe të gjitha i ka kryet me sukses, e me një përkushtim, e me nderë, e me profesionalizm të pljotë. Bacin Gjepshit është një prej figurave më të shuara kombëtare, jo vetëm drejtën e llapit, por edhe më gjerë në nivel kosovar dhe gjithë kombëtar. Ne, gjenerata ime, dhe gjeneratat ma djetër se unë dhe ma treja e kemi pasë si model dhe si udhërëfyës për arritet që i ka bëhon në jetë. Për figurën e ndritur, për punëtorin e ekonomisë, për strategun dhe për një njëri cili asnjëherë nuk është hargjuar për punën që ka bërë, por kudo që ka shkeli këmbe ti, jenë arritë rezultatet të efekshme, kemi të flasim te për shumë dhe nuk egzistojnë atë këta minuta, janë të pakt për me folë për ta, por veç duat ta them një citat. Në gjithë karrierën time si gazetare kam bërë intervista me shumë figura. Figura politike, figura ushtarake, figura të ndryshme të ekonomisë, figura të ndryshme të artit dhe kulturës, por mbresën më të veçantë dhe më të mirëfillt për atë punën të cilin e ka bërë gjithë karrierës së tij më kalon zotëri Gjemshit Duriqi, sepse pyetjet e mia ishin aq të thjeshta e ai aq i modernizonte dhe i bënte aq efektive, sepse e njifte aq mirë profesionin e vet dhe është humbje e madhe për Kosovën me humbë një njëri si që ishte Gjemshit Duriqi. Lutem që Kosova ti një vlerat dhe të shkruaj për vlerat
por mos të shkruajnë njerëzit e thjeshtë, por të shkruajnë ata të cilët kanë njohuri në lajmi të ndryshme, për me shkrua dhe atë se çfarë ka bërë Gjemshit Duriqi për Kosovën, çfarë ka bërë Gjemshit Duriqi për gjithë atë punën e paslutës që ka bërë si ekonomist, si hulumtues, si vlerësues dhe një strateg shumë i ditur i gjitha kohrave sa ka jetuar. Ka qeni mirë për Fare Fest, ka qeni afërm. Se cili person i cili ju ka ofrua me ndihmue, e ka pas ndihmën e tina. Në rast e shumë duke ndajt, thot qërë thot për pula shpist juve thot i pofsha të ret, se kur kam qeni vogë ljetim 7 vjetës, mi farkoj ke flokt gjysha jo të shoha, e cila kam obligim për një jetë të ke për atë fërkin të flokve që me bëjkë dhe bukë që me akte ke me djelët vetë, kam obligim të malë. Tregoj pak shkurt një takim të ti në Ljubljanë. Ne tre delegatet dini në atë kohë, unë Skender Skenderi, Muarrem Shabani dhe Bojan Gjurjala, ndodheshim në Ljubljanë, kishëm po atë ditë që kishtem rikë me një të smut shumë të rangë prej Prishtine e në Ljubljanë, e kishtem vendosë spital dhe shpresat kishte marrë të mira se do të bëhet mirë me pacientin. Ai vesh na pritte me një grup shqiptarësh aty. E u gëzova që e takova, edhe u gëzova që kishte ardhë për një nderë të madhë me një muni i pacienti të mirë për smundje të rëndë. Dhe kishte pas suksese pashtur në vendim, edhe filloj biseda jonë në një lokal ku na quen përfaqësues të Migjenit, në atë kohë ku ishin edhe kryetari Migjenit, Nenaj Maljoku, edhe Martin Birisha, e tjerë, ishin porosit e tinaj shumë të dobishme për neve, për arsye se ai me Slovenin, për shkak pozitës që e mante në atë kohë, kishte kontakte shumë të afërta, njifte shumë njerëz, dhe kështu që ne e pomë se kishte qenë një humbje që ai nuk është bashku me neve, më herët në resa da ishën me Sloven, duke biseduar, duke kalu prej një mledhje, një mledhje tjetër. Gjemshiti në periudhën 1991-1999 punoj biznes privat dhe krejt që ka fitoj e qoj në mbështetjet rezistencës ndaj okupimit, ndërsa kur plasi lufta në mbështetjet të luftës kundër okupatorit, tër këtë ko ishte shumë aktiv. Jo vetëm të mbështetjes financiare, por edhe mbështetje e fort e kauzës qlirimtare. Ndihem i privilegjuar se s'po ishë njoha edhe qatjetës, kapitalisë, po edhe tash më dhe rasti që të fletë se fjallë për zotin Gjemshit Duriqi, një intelektual, një ekspert i financave, një patriot që të dha kontribut të shmuar dhe gjithë kë jetës e ti, pra në bëhatë mendë për në fimtarin e tina edhe si në kohën Kosovë kërë të njështë Jugoslavi si Ministrë dhe Finansa mundi edhe përfasuës në Parlamenti Federativ, por edhe si ekonomist në theset të kompanive të forta si kështë ishte Feroniklit dhe tjera. Ka qenë drejtori Feroniklit, ku këtë se përmarje ka zhvilluar me punë dhe angazhimin e vetë, me dijen e vetë, e ka formuar një gjigant të nivellit botënor, ku nga kjo minjerë dhe nga kjo prezentari i ka sjellë shumë dobi Republikës apo Krajinës të Kosovës atë kohë dhe tash Republikës Kosovës. Me punën e vetë, me angazhimin e vetë, Shpinë Botuese Lindja e ka bërë numër një në ishë një Jugoslavi. Në kohën ku ka shërbyë dhe ka punuar, nuk është kone letë. është kone një punë shumë e shtirë, e thashtë edhe në fillim për arsye që regjimi sërb, po sa që reshtë intelektuat, nuk i kalon më zhvillue ashtu siq dojnë edhe siq dinë më zhvillue, po dhe gjithdo herë me ato metodat e veta,
shoviniste, nacionaliste, fashiste, janë munduë, sidomos me në mbyt ose me në fundos inteligencën shqiptore, mirë po kjo ka, i ka rezistu kohës dhe ka kryer atë mision e vetën dhe në fund ashtu si që duhet. Baci Gjemshet është një njeri i madh, i kombit i cili punoj shumë për kombin, ishte një edhëtar i madh, ko kontribuoj shumë në luftë, për luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës. Në luftë, Baci Gjem dha kontributin e tij të jashtëzakonshëm, i cili ushtrinë qendrore të Kosovës pajisi me një sasi të konsiderueshme armatimi, po ashtu edhe me mjetet të mëdha financiare të cilat i dha në një shtab rajonal të brigodës 153. Pra, interesante shumë lufta guerilje dhe përbërja e saj. Në thelbë e kishte qëllimin që shokët e Zaid të jenë sa më të bashkuar dhe e arriti këtë qëllim duke e propozuar dhe duke u angazhuar, duke bërë punë intenzive për formimin e organizatës së dalë nga lufta guerilje. Dhe gjithashtu ishte pjesë marrës financuos për mbajtjen e kuvendit të saj. Baca Gjem, qysh në vitin 1958-59, së bashku me Remzi Balokun e disa veprimtarë të tjerë, formuan organizatën për shlirimin dhe bashkimin e tokave shqiptare dhe ishte antar i saj deri në ditën e vdekjes. Për veprimtarin e qështjes këmëtare, Bacin Gjemshit Duriqi, mune me full disa fjallë rrëth veprimtaris tina dhe që është lidh me një pjesëtar të ushtrisë qëmëtare të Kosovës. Bacin Gjemshit Duriqi ka qenë aktivist i organizatës për bashkimin e trojë shqiptare, kur në këtë organizat ka qenë udhëheqës Remzi Balioku, ku është formu me 28 nëntor 1959, për e atëherë veprimtaria tina nuk është ndalë. Me fillimin e celulave të ushtrisë qëmëtare të Kosovës, Bacin Gjemshit ishte në kontakt me Hasan Zenelin, ku i ndjeri në ka ndihmua në qeshtet armatimit, ku kem pas nevej, si dhe nga ona logistikës. Veprimtaria tina nuk është ndalë, edhe në kohën kur kemi dalë në përvi frontale, a i ka pas njerës të caktumë cili e ka ndimua gjithëherë luftën e ushtrisë qëmëtare të Kosovës, ku edhe nuk ka dasht asë më identifikuas, më thonë që unë e bona qëtë mirë, qëtë punë, qëtë punë, se e ka një si obligim këmëtare. Basë që përshit edhe në basë luftë nuk është ndalë me punën dhe veprimet e tina, ne si shukë me konsultimin e tina nga ka preferu që të formojmë edhe guerilljen. Baca Gjemshit me formimin e guerilljes ka qenë edhe pjesëmarë si kuvendit ku është formu u themelua, në cilin në si edhe sekretari i guerilljes Hasan Zeneli, që qëllimi i guerilljes është për të mbrojt vlerat e luftës qëllimtarët Kosovës e vlerat e gjithë dëshmorëve dhe punën e veprimtarinë gjitha dëtari në Kosovë. Kur është kallë lufta në Kosovë, Gjemshiti ka qeni djatorit gjithve që nga kam suet gjithë neve. Me armatim Gjemshitit këm luftu unë dhe ka luftu shukë të mi. Por një shoki jimis për jaceku e emnin, nuk u bo burë që kolltin nuk ja ka këthyje. Mas lufta i ka thonë që besin për të dhu dhe këm e ta këthyje kolltin. E ka financu me pare, me armatim, në gjdo onë e ka financu që kënë, cilën shumë e ka dorët, shumë i ka dorë ushtrit, ka fshatën e fundit ka u kënë gjendje me dhomë për ushtrit. Ka qenë një ndër ideator tonë, ka qenë. Kroaz punës, kroaz zhvillimit vetë profesional, kroaz dimës Kosovës që ja ka sjellë, kë është mundua dhe ka punua për zhvillimin e familjes, që është shumë e rëndësishme, për edukimin e fëmijëve vetë, edukimin e rrethit vetë, familjar edhe sot janë shembull, jo vetëm në
familje, jo vetëm në komunën e Prishtinës, po janë edhe ma gjërkan e emër edhe nivel kombëtar. Unë këm pasë rastin si emën të ndëgjoj edhe më herët, kur ka qenë edhe si ekonomisti asaj kohë, por në veçantë më ka ra personalisht të njihëm pas lufte në Gjemen, ku kam një respekt dhe një simpati të veçantë për të dhe familjen e tina. Ka qenë një burr i mrekullueshëm, një burr meritor, i cili ka ditë i respektuar dhe të çma vlerat e njerëzve përgjithësi. Por për atë periudhë sa kom pas biseda dhe kontakte me to, ka qenë një njeri jashtëzakonisht i mirë. Qofshin me shëndet familja, paqen sukses edhe në jetë mirë, trashigofshin nderin e tina, në familje dhe në mësi. Ju kushtarëve UGK-s, të gjithë, e në veçanti ata që rujten qëllimet, nuk e shtërpikën qëllimet të luftës, pas luftës. Ju faleminderit shumë që ne këthyët dignitetin, që e thyët mitin që ushtria serbe është e pathyëshme, që i duhet bal gati duar thamë, dhe ja prafdu komandanti që ata e mërtojnë dhe paka u kukashare, që shtu t'i qka e kërë filmin e tyre, a gjehnemi, kashare, përta. Kështu bëjnë të ima të, e na, apo bëjnë bëjnë, është mi asë kjo që po të mund të i panderoj. Pakte, minimum me bëjnë, me i rujt, amanete, të rëqë, sublime të tyre. Pushtarë e zonës operative të lopit, ka këtu pëllot. Dhe ata që isë jënë këtu. Vetëm në vendin ku kam linë dhe i cili është përgja, sa herë ka kriz pusha na do treva, i quajtën zabele dhe durishit ose tabet e lapashtisës. Një plumë pas kriz të tabet e lapashtisës jënë përgja. Nim dhe të ofanziva serbe me mashinerinë matronë jënë thyë aty me kalash, po me zemër të modë. Këta jo në shtarës. Shumë falimë. Kontributi i zemëshitit në situatat rëzikshme në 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 dytre personalitetet e tjera në rëzikshme në lapë ka qenë shumë rëzikshme në shmongje në gjakdeve dhe nuk në lapë se që ato që ka ndrojnë në rëzikshme në zemëshitit një që njëri që le ka në të gjithë në një të okën në rëzikshme në rëzikshme në rëzikshme në rëz oficerë poshtarate dhe oficerë të isive speciale policisë sërbisë, dhe cilët kanë shtënë në pamë shqipë dhe këta mas në Universitetë të Fashë në protestuës, dhe cilët i të cilët kanë dojnë për në kërkesat, dhe kërkesat politike, dhe kërkesat në kërës politike për rëndësime në statusë i politikë të Kosovës dhe Shqipërë dhe për në i shumë staranë. Dhe më ndërë rëzicëve të cilët a i ka shtru në një samë ka dalë në përgohë njëzë të cilët kanë qenë të plagosu në gjemë në qëtanave të policisë në të përshme dhe të sile speciale të sërbisë dhe ka organizuar një ekipin e të të qëtë në të shpia privatë të qëtë në qëllë në shpia shëndetë në të Maca gjemë në vitin 1989 kur shpërthyjnë demonstratat e para në Podujevë edhe pse ishte në pozitën e një ekonomisti ju bashkan gjithë aty për aty demonstruzve, sepse nuk mundi ta duroj dhe ta shohë me sytë e vetë se milicia sërbe po tërturojnë dhe po arrestojnë të demonstruzit. Unë në datërën
me një prell, edhe dy prell. Vitet 1989 ishte në demonstratat, në thonë, më madhështorët të viteve të dhejta. Po edhe pas lutës dy botërore, më kujtohen, ka kalu një kohë afër 20 vjetë, unë isha ende pa i mushur 16 vite, në demonstratat e 1 prillit edhe 2 prillit në Prishtinë. Mirë po, me 2 prill së bashkë me vëllon Besimin, shkojmë po Dujev, mas dite, edhe kur kena hi në po Dujev, në ato momente kishtë hi në po Dujev edhe njësia speciale nga Beogradi. Ka qenë një atmosferë e dhunshme, kanë qenë momente të shtira, edhe në ato momente, në atë pas dite, ka ndodhur një ngjarje të cilën sot kujtohet me madhështi në Lap, në përgjithësi, nga prezenca edhe mbrojtja e demonstruesve nga Mustaf Hoxha edhe Gjemshi Duliqi. Ishin dy vëllëherës të lartë të nivellit atëherë të Kosovës, të cilët ishin dërguar në Podujev për ta mbikëqyrur dhe kontroluar situatën. Më kujtohet edhe sipas fjalëve të cilat u fletke në ato ditë, Mustaf Hoxha dhe Gjemshi Duliqi kanë qenë në kuvendin komunal, kur hynë njësia speciale e servis për të shpërndarë demonstrues, kanë përdorë lotë sjellës, edhe ka filluar edhe pasaj me të shtënat automatikve. Ka qenë dikon mas dite saksisht ora, dikon 4, 5, 6, nuk unë kujtohet saksisht ora. Dhe në ato momente, Mustaf Hoxha dhe Gjemshi Duliqi e urnojnë komandon të njësi speciale të servis, që të urnoj njësin speciale sërbe nga Beogradi që të ndalin automatikët, sepse nuk keni kurfar urdhni për të përdorë automatikët dhe zjarën dhe demonstruese. Në padugjushmërin e komandantit njësit speciale sërbe, edhe pse Mustaf Hoxha e të rek brejtën dy herë, ishte i padugjushëm. Kër e shplën gradat Mustaf Hoxha, atëherë komandantit njësit speciale vërenë pak seriozitetin dhe vendosmërin e Mustaf Hoxhës dhe Gjemshi Duliqit. Në ato momente, Gjemshi Duliqi kanë zirur edhe revolë, të cilën e kishte revolë kështu me leje të shtetit, po e kishte edhe një revolë tjetër. Mësa ka të regu mu vetë Gjemshi Duliqi, e kishte edhe një revolë tjetër pa leje, ajo e shtetet e. Kërë e shef vendosmërin e Mustaf Hoxhës dhe Gjemshi Duliqit, komandoni njësi speciale me megafon e e përnën që të ndalë zjarë. Në ato momente kanë mbetur në parkë 9 plagosur, e kam fjallën për 2 prëllnimin që në thotën e. Edhe Gjemshi Duliqi pas plagosjes së demonstruese edhe shkon në parkë edhe ju japë ndim të plagosurve për emra konkretë. Unë nuk mund po të flas, por janë dëshmitarët edhe janë personat të cilën janë plagosur të cilët thonë se Gjemshi Duliqi më ka ndihmuar, më ka shtirë dhe vetur. Nga ato Gjemshiti shkon në spital dhe i kërkon mjekëve që të dalin nëpër teren dhe atë ju ndihmojnë të plagosurve, qoftë mishëruar në për shtëpi edhe private. Ka qenë një moment shumë i vështirë, unë e isha në unën e këndërt me demonstrues në pjesën tjetër të qytetit, në ato momentë kërë jam këthyrë nga Prishtina. Mirë po, në atë mëromje, kërë e shojnë komandon të njësit speciale vendosmërinë e Gjemshi Duliqit në mëromje, tentojnë të avrasin në parkën e qytetit. Mirë po, ato ndërhynë pak tërëproja, po falë dhe Mustaf Hoxhës nga komunat të cilën e vrenë situatën dhe i thëtë komandantit njësit speciale që të kenë kujdes që mos të avrasin Gjemshitin se për ndryshe këtu mund të ndizet edhe lufta. Edhe në atë mënyrë
gjindet edhe Gjemshiduri që pak gjeshmëria ti dhe nuk vritet. Ato ka qenë një rrezik shumë i madhë, janë dëshmitarë në për balkonit Banesa për rrëth parkut, të cilën e kanë parë krejnë gjarin. Dhe ka qenë një situatë shumë vetesinuar, sa që kanë mëndovë që në ato momente ka mujtë të ndezet edhe lufta në mjës policisë të Kosovës edhe njësi speciale të Beogradit. Unë do të veçoj në aspektin që në kemë pas ti nivelli, në kemë pas të spekuadrat deficitarë në Kosovë, por shuhe veçanti për aktivitetet patriotike, pra gjitha levizjet progresive në Kosovë, progresive demokratike, edhe unë e veçoj kontributin e ti gjatë jutën sërqicin të ratë Kosovës. A e ka qenë një përkrasi flakt edhe kontribuës në sërqicin të ratë Kosovës. Aktiviteti ka qenë në përkrahje e jotën morale, po dhe materiale, dhe ka dhënë edhe armatim, pas ishte edhe gjatari pasionur, ishte një koleksion të vleshëm që në atë kohë ishte shumë nevojshme për aktivitetet tona, luftarake, edhe më vonë ishte si pjesë e pandashme e promovimit të vlerave të edhe trashëgimisë të rështisë të imtarat Kosovës. Pra, ishte dhe antarë i organizatës për bashkimin e zore shqiptare, pra, ishte, pra, qdo herë edhe në kohën kur kalojnë në pension, ishte qdo herë me ne, në kujtohëti edhe së fundi, do ishte në të bëshin dokumentar për aktivitetin e herojt komptarë të sërej për Eziti, a ishte me njëve në njësa aktivitete edhe përkraje në institucionet ku do dhe të ngritën monumentet në vendet ku përfidon aktivitetet e pushve të para tjeris pra përgjësi në Kosovë, atë është i qëndrat Kosovë, po që ati zonë në operativit lapit e të Gëllakut, po flas për rejonin e kryqytetit Prishtines. Pra dhe një herë, me respekt të qanë për një person shumë integritet, një patriot të qmuar të Kosovës, i cili edhe kontributin pandashëm deri në frymën e fundit, pra për kombin shqiptar. Pra edhe një herë, respekt dhe lavdi punës dhe veprës të Gjemshiturisit. Nuk ka shkuar një muaj detë, edhe unë isha në kohë të sabitit, atë duke shërbyrë, nuk e jetë duke shërbyrë, po isha në shanë. Edhe për një moment në teras, ku ishin dikur datë 200 posafe, po ka pëllon një qëtësi, edhe unë hapitën pak adhe, nuk e di që ndodhe, kur po më tregon, po më tregon musafer, e pyta një musafer qëka ka ndodhe, thanë po vjen në Gjemshiturisë. Edhe atë e kom njohë Gjemshiturishin, kur ka hi kakë sabite. Ishte një njëri pashë, një njëri i zote, një tita e përse ishte një vëthesë burë, i cili i ka vritë babaj në luftimet e kufinë mërdore vitin 1900, vitet 1944, i ka vëra baba në luftimet e nëmjet e shqiptarëve dhe sërëve. Edhe kishin e fjallë të mira, kështë nga Mosa në qytetën po dirë, po edhe atë nga mësafirët në kafën e sabitit. Kishte një autoritet. Edhe në ato, në kafën e sabitit të tukë gjithke se pasi që ka filluar plagosit dhe mëstruzet, Gjemshir Duriqi ka shkuar në park, ku ishin nën plagosit dhe ju ka adhon në dikë. Mustafa Hoxha, vjeme si Leo Dronqën, atë i kena pasi kafën e sabitit të në shank, shumë përra një tavolli. Edhe Mustafa Hoxha në Selim Obronqin në nërë jenon. Ato e kom qoftë, Mustafa Hoxha në Selim Obronqin. Ullë baba, sepse baba kishte një respekt shumë të malë dhe Selim Obronqin në Mustafa Hoxhës. Po edhe që më shëturiqit, po baba ka pas respekt shumë malë dhe qëtë njëzët që kanë këndërguar qashtin kantare. Edhe ka folë për njëzët të qashtin kantare. Ato në qatë bisetës, unë e isha i vetë një në shantë, të bana. E ka pyrë baba, Mustafa Hoxha. Tha, basa gjepë, tha, po të ndodhë këtë vrasja që më qëtëri që të
nome, dy prejtë më nome, rektorës në zërë, thot, anë parë. Se cilë kishtë e shemë pjallë e sekret, mirë po formës të afoqës, nuk ndurë, edhe pse Gjemshiti e ka pos një alëti, vetje e nga shteti, mirë po e ka pos, ma vonë kënë kuptu që kishën pos edhe një pali, një tete, e kishën pos pali, mësoj dijune, edhe e ka pos në palë, drejtu me pej polizve, e li, alëtim tjetër e ka pos në shokë në amë gjatë. Une, atë kam ti për Mustafa Hoxhës. Tha, mi ka përqetë. Tha, asë gjithë asë do, dorte. Tha, në që ose vrite i qëmë qëturi që, tha, në atë moment. Une kam qënë, thot, në prea zelë, në komunë, thot, për Balmeja, ka qënë komandant e njështin speciale, sërë nga Beorodë. Tha, une, në që atë momente, unë pasë me nëzirë hopën edhe me vrojë, të avëllë. Natyrisht shkurja e Gjemshitit në dhejmë të gjithë dhe është një mungesë e madhe për gjithë mishtë familjartëm për vete shah, vetën në dysë rrashe e më pasë familjes, më më konsideroj që më pasë edhe mikë dhe në mungëm të gjithë. Po fundi, fundit, gjithmonë ekziston një kohë kur njerës ndohen, aj, sigurisht do t'jetë i gjallë, aqë sa jetën përshkimia ti, të mishtë dhe të dashërit e ti. Gjemshiti ka qenë një ndër figurat më ndryshme të kombit shqiptarë, edhe 100 vite kanë me kaluë më Gjemshit nuk linë. Gjemshit Duricin e kam një bukur herët, qështë në rilindin e vjetër dhe prej atë nuk e kemi ndërprej kontaktet, nuk kanë qenë atë kontaktet shpeshta deri pas lukte. Po, për Gjemshit Duricin, e para që më do të them është dritë pas, se kështë ka qenë një fuqi e madhe njerëzore që ka bo shumë punë të mire. E para e ka pas edukatër familjare, një trashëgimi familjare, që është zbatuve më shumë e më mirë se gjithë kun aja vjetra e lashta ku konë, gjithë morë ka me konë. Në rastin e Gjemshit Duricit ka nërë kjo që prej familjes mirë nuk ka posë mundësi të dalë ndryshe. E dyta, që është për mu më shumë vlerë, a njeri ju ka ndihmu njerëz dhe shumë. Aty ku ka qenë, klenësia e ti ka qenë që sa më shumë njerëz dhe të ndihmoj, që përndojnë dhima të i afsoj njëzit për punë, jo t'ju falë, t'ju dhërëj, po t'i afsoj për me punuë, për me fiturë. Dhe këtë punë e ka bërë gjithë mundë, edhe në rrindë sa ka qenë drejtori i Theremikit, edhe sa ka qenë kontabilitetit Sheshërët i Jugoslavisë atërshme, edhe ku këtë që ka qenë. Njëzit që ndihmojnë njëz, e ndihmojnë jetën mes për para, ata e njëzë më të një në botë, sepse ndihmoj lisit e kryimit që jetë të njëzë për para. Pra në e thuhët që kër bjene i lesi madhë, në betët në shtegu i madhë qenë. Njëzët e një kalibrit të Gjemshit Duricit, gjithë mojnë lënë i shtekë madhë qenë, sepse janë lisat më dhej që e mojnë qirën e për. Për mëndimin tim, ta është një kesi po flasë në kohën kër nuk është Gjemshit Duricit. Kisha pas dëshirë që ajë tjetë prezent, sa mirë gjëjsh ke përte. Dhe pikrisht këtu vërtetohet ajo e fëmshnja e kabili që thotë vetëm kur vjen koha e ndarjes, vetëm atë vërehet dhe lëgjohet felsia dhe shurisë. Kur të jemi ndome Gjemshit Duricin, vetëm atë herë e këmë po vlerën e ti të vërtet, vetëm atë herë këmë mujtë a vlerësojmë një mashtitë. Si shka qenë aj, që nësë një rast, nësë situatë, nësë një rëthon, nuk ka bon vetëm për vetë vetëm, nuk ka qenë vetëm i vetë vetëm si familjës vetë, po ka qenë shumë interesun, me zemër ka qenë interesun, që ka ndihmoj jetëm i zërpora, ku ndihmoj njëzit, ka fësohën njëzit, dhe ka investu gjithë më shumë. Pra ndaj, për mua, si da otë, kjo është kvaliteti parë i gjinisë njëzore,
është kriteri që do t'i mosë njerëzit, dhe kjo është këto mbesit ash kujtimet e të tjerëve që flasin për njerin që ishte. Dhe prej punës tonë, prej sjelleve tona, i veprimeve tona, mbesin kujtimet që do t'i shërbejnë brezeve tjera, brezeve të reja për edukim. Njërën më të mirë, më të pljohë, më të sinqirë, më njërzore, këtë kriter e ka plecu Gjepshit Duricin. Drit, pas, shkimit të ti pa. Basa Gjepshit ishte dhe do të mbetet për herë sinonimi vullnetit të pathyshëm, i një njeriu të urtë, i një intelektuali shumë të guximshëm, që është edhe simbol i dashurisë, i ndjeshmërisë dhe i respektit për njerëzin dhe për atë vejon. Jeta dhe vepra e tij janë pikpjekje e kontributit të brezave për liri dhe pavarësi të vendit tonë. Baca Gjemshit dhe brezi që ai takon vendosën themelet e shtetit dhe dijes, dhe për kundër rrethonave jo të lehta në atë kohë, ditën dhe guxuan të ndërtojnë vizion kombëtar në institucione që përfaqësuan shqiptarët. Dhe po në ato themele, me punë e përkushtim, arritën të japin shembull për brezat se sa të rëndësishëm janë institucionet dhe shtetësia jonë. Baca Gjemshit, jo vetëm se la gjurmë në kontributin e ti institucional, por me dinitet dhe guxim dhe dije përfaqësoi Kosovën në atë periudhë në institucionet dhe mekanizmat më të larë ndërkombëtar për fushën e kontrollit dhe menaxhimit financiar, duke qenë edhe antar i bordit të UNSA-it në OKB. Baca Gjemshit ishte vazhdimësia e përpjekjeve si komb, duke kontribuar parreshtur me dijen dhe përvojen në ndërtimin e institucioneve të shëtsis tonë. Duke mos undalur kontributin për nderuar e respektuar vlerat e lirisë, pavarësisë dhe meqt që rëktuan për krah këto përpjekje. Baca Gjemshit ishte udhërrëfyes dhe i pashembull në mbështetjen e brezit të ri. Në hapat e parë të mi, pata fatin të merja këshilla të urta nga mendja e ndritur e ti. Baca Gjemshit do të kujtohet për herë, për pasionin dhe kontribut.